Situata e krijuar në sistemin e drejtësisë që është pothuajse gjithë në kolaps, ka bërë që kryetari i kuvendit të drejtohet me një letër zyrtare presidentit Meta, duke i kërkuar këtij të fundit që të rihedh shortin për vendet e mbetura vakant në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Ruçi ka kërkuar të zgjidhë ngërçën e krijuar prej disa kohësh në këtë institucion, i cili nuk është mbledhur pasi një pjesë anëtarëve ende nuk ka kaluar procesin e vettingut. Vision Plus mëson se kreu i shtetit i është përgjigjur letrës së kreut të kuvendit, duke i bërë me dije se shortin nuk mund të hidhet tani, dhe se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka shumicën për të vendosur, pasi nga 9 anëtar, 6 prej tyre janë ende në detyrë. Por nga lista e anëtarëve të KED-s, atyre në detyrë dhe atyre zvendësues, 6 gjyqtarë ende nuk kanë dalë përpara komisionit të vettingut. Ndërsa me shumë gjasa, Rovena Gashi pritet që të bashkohet listës së prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kalojnë këtë proces. Vetëm 2 nga anëtarët e zgjedhur kanë arritur të kalojnë me sukses procesin e vettingut, po kaq është dhe numri atyre që janë larguar.